Rajonet e Washington dhe Seattle në Shtetet e Bashkuara të Amerikës u evakuan pas luhive të forta dhe shira të rëmbyshëm. Ekipet e shpëtimit janë vënë në ndihmë të personave të tjerë që gjenden të bllokuar. Në Oregon, stuhitë dhe shira të rëmbyeshëm shkulën dhe rrënjët e pemëve, duke zënë poshtë makina dhe shtëpi. Shoferët në Medford ishin të detyruar të lundronin me makinë. Ekipet e shpëtimit në këto shtete kanë shkuar der më der për të siguruar që banorët ishin evakuar. Prindrit e aktivistes amerikane, Kayla Jen Mullet, kërkuan nga ISIS të kontaktojnë, duke besuar fort se vajza e tyre jeton. Thirrja e prindërve erdhi pas publikimit të imazheve të një ndërtese të shkatruar nga sulmet e forcave ajrore jordaneze. Ndërkohë, shtëpia e bardhë ka deklaruar se nuk ka asnjë provë që shtetësia amerikane të ketë humbur jetën. Një muaj më parë, Franca përjetoi ëndrrën më të keqe të terrorit, me tragjedi në revistën satirike Charlie Hebdo dhe pengmarrje në supermarketin Hyper Kosher, ku humbën jetën 17 persona. Përgjegjësinë e sulmeve e mori Al-Qaeda dhe ISIS. Pas sulmit, e gjithë bota u solidarizua me Francën dhe me redaksinë e revistës, e cila një javë pas sulmit u rikthye në treg me një tiraj për 7 milion kopjesh. Por Charlie Hebdo njoftoi pak ditë më parë se nuk do të jetë në treg për një kohë të pacaktuar, për shkak të tronditjes që kanë psuar gazetarët e revistës satirike.